Flasim pak për gjitha zhvillimet në veri të Kosovës, debatet në kuvend, por mbi të gjitha tërheqjen e veshit nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga Bashkimi Evropian për Kosovën dhe qeverinë Kurti, me zotin Fatmir Mediu, kryetari i Partisë Republikane, ish ministri i Mbrojtjes, mirëse vini, kënaqësi që jemi ne. Faleminderit, kënaqësi. Zoti Mediu, ju e njihni mirë rajonin, sigurisht njihni shumë mirë raportet e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në rajonin ton, por në këtë rast veçanërisht për Kosovën. Përpara se ndalem tek ajo që unë e konsiderova edhe si tërheqje veshi përgjatë këtyre ditëve, dua t'ju pyes për zhvillimet më të fundit në veri. Por për ta nisur pak me Aleksandër Vučić e shfrytëzoi atë se çfarë ndodhi për t'i vënë për t'i kundërvën Amerikën dhe Europën kundër Albin Kurtit? Më lejo së pari të them që nuk e njoh shumë i rajonin dhe do t'ishte shumë e tepër për këtë dojë që të që njoh Balkanin, se Balkani është kaq kompleks, do thonë edhe ata që kanë qenë ekspertët më në zë, do thonë shpesh kanë dështuar në analizën e konkludimet e tyre. Por vëmendjen e Amerikës në rajonin ton po. Për sa i përket situatës në veriun e Kosovës, unë mendoj që kjo është një situatë shumë problematike, e cila po të marë vetëm pasojat që ka krijuar pasojat cilat duhen analizuar qartë nga institucionet e Kosovës, nuk duhen analizuar në mënyrë personale, asë në një frym të debati politik, po përgjetur rrugë të zgjidhjes. Mendoj që është koha që institucionet rëndësishme të Kosovës në mënyrë të veçantë, Këshilli i Sigurimit në bashkëpunim me institucionet e parlamentit, duhet dalin përfundimet se kush duhet jenë hapat që duhet ndjek Kosova për të rikuperuar këtë lloj situate. Natyrisht që mund të ketë retorik nga më të ndryshmet se kush e pruri këtë dhe kush e shkaku e tjera, lista sërbe nuk do në të merte pjesë, ne duham kushtetut shmëri, duham legalitet e tjera, por po të qikojmë sot është cënuar dhe legaliteti dhe kushtetut shmëria dhe për më tepër janë cënuar marrëdhënie me partnerë të rëndësishëm të gjithë vendet e Quintit, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britania, Bashkimi Evropian, Franca, Gjermania, Italia, NATO-a edhe Bashkimi Evropian kanë pikpyetje mbi veprimet e politikës të institucioneve të Kosovës. Dhe kjo nuk është as pak e mirë. Ajo që unë mendoj që është e rëndësishme për politikën shqiptare, kudo që është, është një vlerësim real i ndryshimeve gjeopolitike që po ndodhin. Kemi dy boshte tashmë të gjeopolitikës botërore. Një bosht janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, NATO dhe Bashkimi Evropian, dhe një bosht tjetër është Kina dhe Rusia dhe vendet të cilat do kanë tendenca autoritariste. Dhe duke qenë kjo lloj konjunkture, Serbia padyshim është shteti ndoshta në Ballkan më i papërcaktuar ose do të thënë i përcaktuar, por i deklaruar her pas here në qendrime të ndryshme. Dihet që influenca më e madhe e Rusisë dhe e Kinës sot në rajonin e Ballkanit është në Serbi, pa. Edhe në ato që janë, siç është Republika Srpska, dhe duke qenë kështu dhe qëndrimi i popullsisë sërbe ka qenë, si them, pro antarësimit në BE, por njëkohësisht edhe pro mbi 80% Rusisë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, diplomacia europiane, NATO-a tentojnë që të afrojnë më tepër në këtë marrëdhënie për të shmangur influencën e këtyre dy vendeve tjera. Për më tepër, politika jashtme ruse ka tentuar gjithë të kohë dhe do të vazhdojë të tentojë që të shmangë vëmendjen nga Ukraina duke krijuar një front tjetër konflikti. Dhe ky front konflikti mund të jetë edhe Ballkani. Dhe unë kam thënë disa herë, do të thënë analizën e të gjithë atyre që merren politikën jashtme ruse, por dhe analistë të tjerë që merren Ballkanin, thotë rreziku dhe potenciali më i madh i konfliktit është rajoni Ballkani. Ku është potenciali për këtë konflikt në Ballkan? Janë disa vatra. Një vatër e cila është në mënyrë permanente e ndezur dhe provokohet lehtë është veriu i Kosovës. Një vatër tjetër është Republika Srpska me qëndrimin e Dodikut për të shkëputur nga Bosnia Hercegovina dhe një vatër e cila duket sikur u shua por në disfavor të intereseve do tosha europiane të NATO-s që ishte Malizi. Sepse Gjukanovici, pavarësisht nga problemet që i veshin, ka qenë zëri do të thënë më i fuqishëm pro NATO, pro BE dhe pro shqiptar në rajonin e Ballkanit. Është qartë. Ndërkohë ku jemi sot? Kemi tre kërkesa nga ana e Bashkimit Evropian për Kosovën, zgjedhjet e reja lokale, sigurimi pjesëmarrjes së serbëve të Kosovës dhe fillimi punës për krimin e asociacionit. Në rast dështimi, shoqërimi i këtyre tre kushteve për ta bërë këtë do të ketë pasoja të rënda për marrëdhëniet tona, tha zoti Borrell, por sigurisht është një qëndrim që ka ardhur edhe nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Çfarë ndodh? Nëse Kosova nis me njëherë punën për plotësimin e këtyre kushteve, pati një vullnet të parë, le të themi, shprehur nga zonja Osmani dhe zoti Kurti, që po mund të organizojmë zgjedhje, por nëse kërkojmë asociacion të shpejt, çfarë rrezikohet dhe çfarë ndodh nëse Albin Kurti nuk tërhiqet? As nga kryetarët të rinj që qëndrojnë në zyrat e tyre, as nga forcat e sigurisë Kosovës që do të vazhdojnë të qëndrojnë në veri, duke treguar këmbgulje dhe duke menduar që kjo që ai ka vendosur është e drejta. Është geopolitika dhe ndërkombëtarët nga njëra anë apo e drejta e Albin Kurtit për qeverisur
brenda territorit të Kosovës. Po tinsemi nga kjo e fundit, unë mendoj që çdo lloj këmbgulje për të qëndruar kësaj situate tensioni është në disfavor të Kosovës, sepse aktualisht jemi në një politik edhe vendimet që po merren apo qëndrimet që kërkohen nuk janë në favor të Kosovës. Don pavarësisht se çdo gjë është iniciuar në qëllimshëm nga Beogradi, pavarësisht se është penguar nga Beogradi, viktimat në këtë rast janë institucionet e Kosovës, Kosova dhe gjithë politikat që ja kishin ndërtuar ndër vite. Kështu që unë mendoj që ka nevojë për një reflektim, për të vendosur prioritetet. Prioriteti i parë i Kosovës në padiskutueshme është, do të thonë, njohja reciproke nëpërmjet dialogut që ka iniciuar BE-ja dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Sa ne jemi konkret në negociata para se të ulim në tavolinë me Vučićin, kjo është një çështje që i takon diplomacisë Kosovës dhe institucionet e Kosovës. Por ajo që është e rëndësishme në këto negociata për ta finalizuar këtë dialog është që të ketë një zë të unifikuar të institucionet dhe politikës së Kosovës, gjë që nuk ndodh. Pra kemi një ndarje brenda Kosovës për sa i përket qëndrimit që të mbahen. Por kemi edhe momente të tjera të cilat kanë qenë avantazh të Kosovës më parë. Për shembull, anekset e Orit ishin, si themun, goditse për Serbinë, ose nuk u pranuan nga Serbia, dhe u pranuan nga Kosova. Dhe duhet parë avantazhet që ne krijojmë në këto momente. Për më tepër, zoti Kurti pretendon që ka një vizion rreth asociimit, që është vizioni se si ka ndodhur në Kroaci. Këtë vizion mendoj që nuk mund ta mbajë për vete, duhet ta diskutojë me pjesëtarët e tjerë të politikës kosovare për ta adoptuar dhe për më tepër, përpara se të jenë të kënaqur me veten, duhen patjetër që të shikojnë se kush janë dhe qëndrime dhe prirjet e partnerëve tanë ndërkombëtar për ta mbështetur këtë lloj lëvizje. Por me këtë që ndodhi përgjatë kësaj jave, ka lënë Kurti. Me këtë që ndodhi përgjatë kësaj jave, shteg vetes është, për ta propozuar. E ka bërë shumë më të vështirë. Pra, nuk është parë si aktor që negocion, por është parë si aktor i cili merr vendime në interesa politike të njëanshme, duke krijuar tensione. Dhe ky është një handicap. Këtë handicap mund ta zvendësojë nëse gjithë politika kosovare, domthonë bëhet bashkë në një qendrim të shkallëzuar se çfarë hapash duhet ndjeki. Kjo do t'i jepte një çik më tepër autoritet Kosovës për negociuar, si nivelin e presidentes, kryeministrit edhe të parlamentit, nëse ka një qendrim të unifikuar. Ka një shprehje sa di famshëm shkrimtar pers 2000 vjet përpara që thotë mos bëjnë dy të këqija bashkë, humbja Florinjëve dhe gëzimi i fqinjëve. Ka ardhur momenti që klasa politike e Kosovës duhet të ulet të përcaktojë një qëndrim të unifikuar. Por ne i pam pak më parë bashkë, qëndrimi është krejt kundër Albin Kurtit. Atëherë takon presidentes. Do të ishte rrëzimi i qeverisë një zgjidhje në këtë rast? Mendoj që një krizë do të shtonte në momente të caktuara. Një pretendim për të arritur një zgjidhje i takon presidentes Republikës së Kosovës, që të thrasë të gjithë aktorët politik për të marrë një qëndrim të përbashkët. Çështja e rënjes së jo të qeverisë është çështje do të thonë votash në kuvendin e Kosovës, por nuk mendoj që nuk i bën derë këtë situatë. Në moment i e zgjidh të situatë, shkon në disfavor të Kosovës dhe nuk duhet ta shikojmë çdo gjë që bën Albin Kurti vetëm negativitet. Çështja është sa pozitiviteti sjellin marrëdhënies e tjera. Qofse kemi tashmë një nivel të lartë alerti në Washington nëpërmjet sekretarit Blinken, nëpërmjet kancelarit Scholz, nëpërmjet president Macron, të cilët involvohen në këtë, ky është një moment që duhet patjetër ne të dim se kush janë parametrat e negocimit ton dhe të zgjidhjes ton. Dhe këtë duhet ta diskutojmë me njëri tjetrin. Don i vetmi njeri i cili është i kënaqur me këtë lloj situate që bën don rolin e viktimës është Vučić, i cili ka ndezur këtë zjarr për mënyrë të padiskutueshme. Do në sepse Vučić do një asocim i cili do të një jep më tepër kontrol Serbisë në teritorit e Kosovës, nga ana tjetër do të një Kosova duhet vijë në zgjidhje racionale, për shkak sepse është e detyruar të vijë në zgjidhje racionale e cila ka ardhur si një lloj mirëkuptimi, pavarësisht se nuk ka qenë Kurti, po kontinuiteti nuk është, pra nuk kur vjen kryeministër ka një kontinuitet marrëdhënies, ti mund të ndryshosh nuanca apo të pretendosh të negociosh për të arritur një zgjidhje më të mirë. Pra ka një kompleks gjëra të cilat kërkojnë një unifikim të qendrimit të Kosovës. Dhe po e them edhe një herë, si ka mundësi që ne shqiptarët çdo gjë e bëjmë në mënyrë personale, na duket vetja se jemi zoti kur kemi një karrige pushteti dhe nuk kuptojmë rëndësinë e kontinuitetit dhe vlerës së institucioneve. Si në Shqipëri nuk ka Këshillë Sigurisë Kombëtare që ulet të analizojë çështjet e interesit, fluksin e informacioneve, të inteligjencës, të partnerëve, mendimet e tyre, një politikë më vizionare, po e njëjta gjë ndodhet edhe në Kosovë. Si ka mundësi që ne shqiptarët e kemi më kollaj për të drejtuar gishtin njëri tjetrit, për të bërë më afër dhe për të folur më qartë me atë që ndoshta është kundërshtari ynë politik, se sa të flasim kundërshtari ynë si shtet, në rastin konkret Serbia, sa të flasim me njëri tjetrin. Pra duhet që si zoti Rama, edhe zoti Begaj, të kenë një kontakt sa më urgjent me autoritetet shtetërore të Kosovës. Edhe klasa politike dhe në nivel parlamentar duhet ulemi, themi çfarë duhet bëjmë në mënyrë që të shtym procesin në mënyrë të përbashkët. Ne Kosova ishte përpara disa sfidash të rëndësishme, por që ishin pozitive për Kosovën. Raporti për Këshillin e Evropës,
hapja negociata për liberalizimin e vizave etj etj. A janë këto në pikë pyetje? Të gjitha mund vendosen në pikë pyetje, kollaj. Dhe të arrim përfundimin për ta çmuar njërin se është naiv apo i pavlefshëm, nuk gjykon drejt e tjerë, mos harrojmë Shtetet Bashkuara të Amerikës padyshim veprojnë interesin e tyre. Dhe interesi i tyre nuk duhet marrë i mirëqen që është vetëm dashuria dhe respekti për çka duan shqiptarët çdo kohë si duan shqiptarët. Është interes shumë i gjerë sa kaq. Është çështje influence dhe kontrolli në rajonin e Ballkanit dhe interesa e cila lidhen me partnerët e tyre në rajonin e Ballkanit dhe duan që të qasin në këtë tërheqje edhe Serbinë. Unë para një takimi diplomat lart kur isha në një konferencë sigurie në Ballkan dhe më thanë që jemi shumë të lumtur me marrëdhënien që ka krijuar presidenti Rama, tha me president Vučić, me korrektova është kryeministri, por shtova që është mirë që do të thonë të vazhdojnë marrëdhënien në Ballkan, po e rëndësishme është që të ketë një marrëdhënie që ndryshme edhe me zotin Kurti, pa, edhe me zonjën. Si e pat në fakt ndërhyrjen e zotit Rama, shumë pak një ditë më parë nga samiti në cilin morën pjesë. Shko, Rama ka marrë pozicionin e njeriu i cili do të thonë përpiqet qëndrojë mbi palët. Apo të ruaj ekuilibrat. Edhe të ruaj ekuilibrat, qëndrojmë i palët. Mos harrojmë që ne jemi palë. Nuk mund të qëndrojmë i palët. Dhe për sa kohë jemi palë, është e rëndësishme që do negociojmë me palën tonë. Dhe është domosdoshme që roli aktiv i Ramës, kryeministrit, presidentit, ministrit jashtëm apo kujdo autoritet tjetër të vijë në një konsultim apo edhe në një debat me autoritetet e Kosovës. Biles ta përfshijmë çik më gjerë se sa kaq. Ajo që unë mendoj që ka detyrë Shqipëria është ndërtoi një raport të boshtit don të NATO-s në rajonin e Ballkanit, sepse ato që kanë ndodhur në veri të Kosovës efektojnë jo vetëm Kosovën, jo vetëm shqiptarët, jo vetëm Shqipërinë, por edhe vendet tjera të rajonit të Ballkanit. Qose keni parë dhe keni ndjekur, ka pasur një qëndrim të qartë të kryeministrit dhe të presidentit të Kroacisë. Kemi po ashtu një shqetësim që vjen nga Slovenia. Malizi është më indiferent sot, por mund të bëhet më proaktiv, duhet po ashtu dhe me Maqedoninë e tjera. Pra duhet kemi ne një konsolidim politikave tona me vendet tjera antare të NATO-s, sepse NATO është sa një aleancë politike edhe një aleancë ushtarake. Ne nuk e mund ta shikojmë NATO në një moment të caktuar kur na intereson si një forcë ushtarake që i tregon vendin Serbisë dhe Serbia është zero nga pikpamja e forcës armatosur dhe kur na intereson ta shikojmë si interes politik dhe nuk i krijojmë vëmendje anës ushtarake. Ne duhet si një aleancë politike të kemi një marrëdhënie të qëndrueshme në rajonin e Ballkanit me vendet e NATO-s dhe si një aleancë ushtarake ndërtojmë nivele operacionale të gatshme për të vepruar në rast se vendosen ose ndërhyjnë forca të cilat janë jashtë interesit NATO-s në rajonin e Ballkanit. Pra i kemi këto mundësi për të zhvilluar këtë lloj politike, por ka nevojë për një qëndrim më solid dhe një kuptim më drejt të aleancës tonë dhe antarësimit tonë NATO dhe efektit që e mund shtrimi interesat shqiptare, qoftë Maqedoni, qoftë Malzi, qoftë edhe në mënyrë specifike në Kosovë. Përveç gjyës e drejt për drejt që Amerika edhe përmes sekretarit Blinken ka adresuar ndesh Kosovës dhe Zotit Kurti për gjatë këture ditve, një nga dënimet e themi më tashmë, prandaj sa ishte përjashtimi nga stërvitja e përbashkët ushtarake Defender Europe. Sa i rëndësish ky vendim të cilin ambasadori Hovener një ditë më parë u kujdes shumë ta saktësoi që nuk bëhet fjalë për një sankcionim. Megjithatë mund të pasohet edhe nga vendime të tjera, sanksione të tjera në të ardhmen, nëse Albin Kurti ruan këtë qendrim apo për hir të kësaj gjuhe të ashpër për herë të parë të Amerikës kundrejt Kosovës, Kurti do të ulet dhe do të plotësoj kushtet apo këshillat e tyre, më sakt. Anulimi i stërvitjes përbashkët Defender 2023 me Kosovën padyshim që është një hap negativ. Deri në shpërmas, do nga interesi sigurisë padyshim që është goxha negativ. Sepse një partneritet me NATO-n edhe me Shtetet Bashkuara në mënyrë të veçantë të forcave të ushtrisë Kosovës ishte shumë domethënëse edhe për deterancën ose atë percepcion që krijohet në rajonin e Ballkanit. Çështja ta analizojmë pasu edhe kush mund të jenë, unë mendoj që ne duhet të analizojmë çfarë duhet bëjmë. Dhe në atë çka duhet bëjmë, unë mendoj që është përgjegjësia e them edhe një herë e Kurtit, e zonjës Osmani dhe të gjithë tulen dhe thon kjo është politika që do ndjek Kosova, duke pas parasysh edhe në konsiderat dhe propozimin që ka bërë Borrell. Do nuk janë as më shumë as më pak një rikthim në kohë i vendosjes së një marrëdhënie që duhet ndodhi. E asaj çka ka kërkuar BE-ja, asociimi ka kërkuar BE-ja, pjesëmarrja në serve ka kërkuar BE-ja, po ashtu edhe zgjedhjet lira në veriun e Kosovës. Dhe mos harrojmë një gjë, për mua që është shumë delikate. Ta shikojmë realitetin ashtu siç është. Në qoftë se popullësia e veriut të Kosovës do ta konsiderojë gjithkohës qeverinë e Prishtinës si një qeveri armike, kjo do t'i jap më tepër argument Serbisë dhe Beogradit për ndarje, për tensione etj. Dhe për ta përdorur si një pikë konflikti të vazhdueshëm. Do japi dhe shumë nga provokimet janë të qëllimshme
Por mos harrojmë që kjo, kur përfshin një masë të madhe qytetarësh, atëherë është bërë, do të thënë, kthyer në një problem i cili nuk mund zgjidhet kollaj. Dhe shërbimi inteligjente ruse, po ashtu media ruse, do ta në mënyrë të vazhdueshme do kërkojë që ta amplifikojë një situatë të tillë. Pra është interesi i qeverisë së Kosovës që ta respektojë ligjin dhe kushtetueshmërinë, legalitetin, por njëkohësisht duhet kuptojë dhe ndjesinë asaj pjese të popullsisë që për ta bërë atë pjesë integrale të Kosovës. Nuk mundet njësohen as pak me grupet kriminale, as pak me grupet dhe lëvizje qëllimshme, dhe kjo është përgjegjësi e qeverisë së Kosovës. Mos harrojmë që është një qeveri e cila nuk i ka as asetet ekonomike, as dhe asetet tjera për t'i bërë të lumtur don pjesën e qytetarëve të Kosovës, jo më qytetarët serb në atë pjesë të veriut. Prandaj duhet jetë shumë e kujdesshme në lëvizjet e veta. Pra, zgjedhjet për t'i dhënë atyre mundësinë për të besuar që ata qeverisin në nivel lokal dhe ka një raport i përcaktuar me kushtetutë të qeverisjes qendrore, një bashkëpunim të çdo komune pavarësisht se kush e drejton me qeverisjen qendrore është i domosdoshme si në burimet ekonomike, edhe koordinimin e veprimeve për interesin e qytetarëve të atyre zonave. Dhe kompetencat më pas do vendosen kompetencat, kompetencat cilat duhen qartësuar se si do të vendosin për të mos krijuar handicape të tilla për të krijuar, do të thënë, si themun, bosnjëzimin e veriut të Kosovës. Por këto janë çështje të cilat duhen negociuar në kohë. Nuk mundet vetëm ngelemi thjesht në planin teorik. Duhet të justifikojmë në planin konkret të negociatave, diskutime se si zgjidhen këto probleme. Prandaj mendoj që çdo lloj qëndrimi që ne marrim me partnerët, në mënyrë të veçantë me Shtetet Bashkuara të Amerikës, nuk mund të jetë post factum. Nuk mundet ndodhë që ne të reagojmë pa u konsultuar me ta. Çdo veprim që ne e bëjmë se mbrojmë dot, e nuk e mbrojmë dot, është evidente, duhet na bëjë që të hapim sytë dhe ta negociojmë paraprakisht, që në lëvizjet që bëjmë në mbrojtjen që ne i bëjmë një veprimi të caktuar, të kemi edhe mbështetjen e Shtetit Bashkuar, NATO-s, të Forit apo edhe të vendeve anëtare të BE-s. Edhe ajo që është më e papranueshme është që ne të vëmë në debat publik marrëdhënien tonë me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Po, por ishte krijuar një perceptim, zotë Mediu, nuk e di nëse gabojm apo jo, por duket sikur pas nisjes së luftës në Ukrainë, për çështjen Kosovë, Shtetet Bashkuara të Amerikës mbanin një qëndrim krejt tjetër, paktën për raportin Kosovë-Serbi, pra për të shmangur një tjetër vatër, atë që ju përmendët që në fillim trazirat në rajonin e Ballkanit që jemi shumë të ndjeshëm nëse flasim për një vatër të re. Në të kundërt kemi një politikë krejt ndryshe ndaj Kosovës. Është kjo një mënyrë e Shteteve Bashkuara për të vendosur disa vija të kuqe në raport flas për politikën e rajonit, si për të reaguar se dhe për të treguar se pas Ukrainës Amerika kurse si nuk mund ta lejojë një vatër tjetër. Pra, pritej që Rusi-Ukrainë për të mos i dhënë krah Rusisë, qëndrimi dhe ndaj Kosovës të ishte krejt ndryshe. Por po shohim një qasje krejt tjetër. Qasja është e dukshme dhe e qartë për mua. Do në Serbia ka fituar një gravitet më të madh, qoftë edhe për atë që ne shikojmë si negative, raportin që ka sot me Rusinë apo dhe raportin që ka me Kinën, ose koordinimet e qëndrimit që mbahen. Po ta shikosh me atë që ndodhin veri, dy vende që dolën krah të Serbisë ishin më njëherë Kina dhe Rusia. Duket pra që ka një politikë më të butë në raport me politikën e Beogradit. Sepse ka një gravitet më të madh me Beogradin dhe interesi i Amerikës apo dhe i BE-s nuk është konflikti me Beogradin, por është tërheqja e Beogradit si pjesë e Ballkanit, pjesë e Bashkimit Evropian drejt procesit integrimit evropian. Dhe këto janë momente të cilat ne duhet i vlerësojmë. Nga ana tjetër, padyshim që nuk duan të ketë një konflikt tjetër dhe kanë bërë këtë paralajmërim në analizat e tyre kështu me radhë. Nuk duan një shkëputje të Republikës Srpska nga Bosnia Hercegovina që do të krijonte një zinxhir konfliktit dhe problemesh. Nuk kanë dashur një ndarje të thellë religjioze në Malinezi, po ja që ndodhi që u përmbysën raportet politike në Malinezi. Pa. Nuk duan një konflikt dhe një çështje të pazgjidhur ndërmjet Serbisë edhe Kosovës, por ne duhet jemi të vëmendshëm për ta kuptuar këtë dhe nuk është çështje vetëm e dëshirës tyre. Dhe nuk është më absolute çdo gjë. Nuk është më absolute se nuk e duan amerikanët dhe nuk ndodh. Rusia dhe Kina kanë agjendën e tyre për të provokuar ngjarje dhe probleme. Unë kam ngritë edhe tjetër. Si shpjegohet që Serbia shpenzon 3% buxhetit për blerjet pajisjeve ushtarake, armatimi dhe municion sot. Në një kohë ekonomike jo të favorshme. Kush e kërcënon sot Serbinë? Askush nuk e kërcënon Serbinë. Po Serbia kërkon të kthehet në një faktor politik, gjeopolitik dhe ushtarak i rëndësishëm. Dhe minimizimi i rolit të Serbisë në këto tre aspekte nuk është në favorin tonë. Ne mund ta përdorim për retorikë politike siç e përdor dhe kryeministri që është zero etj. Nuk është zero. I vetmi vend i cili në rajonin e Ballkanit është përfshirë në investime në fushën e mbrojtjes për të qenë i gatshëm për të përballur me çdo lloj rreziku të mundshëm ushtarak, potencialisht të stimuluar dhe nga Rusia dhe me mbështetjen e Kinës, sot për sot është vetëm Kroacia.
Vendet e tjera ecin me idenë që ne sa të kemi NATO-n nuk kemi problem. Në qartë. Por e kam thënë njëherë, artikulli 5 vepron me një konsensus. Dhe për të vepruar me konsensus do kohën e vet. Prandaj kam ngritur si domosdoshme që Shqipëria edhe në fushën e ndërtimit niveleve operacionale duhet gjej mënyrë kombinimi dhe koordinimi me Kosovën, por mënyrë veçantë me vendet anëtare të NATO-s, për të krijuar një strukturë të përgjigjes dhe gatishmërisë ushtarake, do të thënë të paktën në këtë bosht të Ballkanit, sepse provokimi vjen në çdo kohë të mundshme. Dashuria dhe respekti, vlerësimi reciprok që mund të ketë ndërmjet liderëve të Ballkanit, është me një gravitet shumë të pakët, shumë më të pavlefshëm sa që është graviteti i ndikimit të Rusisë dhe të Kinës apo i Shtetit Bashkuar të Amerikës. Dakor. Zoti Medie, doja të pyesja pak më parë në fakt, por na mori rrjedha e bisedës, meqense është rikthyer për diskutim dhe është komentuar gjërësisht përgjatë këtyre ditëve një ide, një plan i vjetër i firmosur edhe nga zoti Thaçi vite më parë. Ti japim Serbisë veriun me shumicë serbe, ti marrim Bujanovcin dhe luginën e Preshevës, kështu të dy palët dalin të fituara. Pra me Albin Kurtin rrezikojmë të humbasim edhe Veriun, ndërkohë që me atë plan të viteve më parë, mund t'ja kishim dhënë Veriun dhe t'i merrnim komunat me shumicë shqiptare në Serbi. Kjo kërkon një analizë të thellë, po për gjykimin tim në situatën që është rajoni i Ballkanit, me influencat që janë, me situatën që është në Ukrainë e tjerë, dhe me një angazhim më intensiv të Rusisë në rajonin e Ballkanit për të rihapur çështjet e tilla, unë mendoj që shqiptarët nuk do të dilnin të fituar, pra në çdo lloj analize timën, sepse shikojmë sot për një lëvizje e cila është më e thjeshtë, balancat janë shumë ndryshe se që kemi menduar, apo jo? Po. Pra, një kërkesë për të vendosur legitimitet, që të kemi kryetar komune të zgjedhur, që të kemi ne autoritetin veprimit, do të thonë institucional në veri të Kosovës, që krijon një përplasje, në Kosovë, padyshim që përkthehet në një qendrim pak më ndryshe nga çka kemi imagjinuar ne, dhe të bëhet Shteti i Bashkuar të Amerikës dhe më agresiv, do të thonë, pra nëse këtej ka një tërheqje, do të thonë për ta pasur do të thonë në një lloj marrëdhënie edhe mirëkuptimin e Serbisë, nga ana tjetër Rusia dhe Kina kanë qendrime pothuajse ekstreme, tërësisht në mbështetje të Serbisë dhe tërësisht në ndesh interesave të Kosovës. Pra, këto balanca duhet patjetër që t'i analizojmë dhe në rast të hapjes një diskutimi të tillë, si do veprojnë këto balanca, unë nuk mendoj që i ka kush përgjigjen sot për sot. Kur ti e hodhi para pakosh, kur tha që do të kërkojë asociacion edhe për komunat me shumicë shqiptare në Serbi? Po, shiko, ne në njëherë jemi më të mëdhe... Kur ti mund të kërkoj çdo gjë, edhe Fatmir Mediu sot mund thotë ne duam që të largohen të gjithë serbët nga veri u Kosovës, mos kemi asnjë serb të tjerë. Çështja është që çdo gjë që kërkojmë ne në pikpamje deklarative është po të thuajse absolutisht e pavlefshme, pa arritur një negocim dhe mirë kuptim me të gjithë partnerët tanë. Kjo mund të shtojë në një lloj mënyre, besojmë ne, në një negociata pesh, por edhe mund të prish. Sepse në vend dalim njerëz që zgjidhim, dalim njerëz që krijojmë probleme. Pra duhet që ti marrim pak gjërat një nga një. Se nëse kërkojmë ta lidhim pyllin me një litar, nuk e di se ku do arrim. Prandaj është e rëndësishme që nëse kemi një problem të shtruar nga zoti Borrell apo kemi një diskutim që është bërë në orë, atëherë të gjithë këto çështje duhet kthehen në çështje të një veprimi konkret nga ana e Kosovës në vendimarrjen politike dhe negociata që duhet vazhdojnë akoma dhe më tej. Dhe ideja që ne nuk negociojmë, nuk ulemi, është për mendimin tim krejt irrelevante. Duhet patjetër të ulemi, diskutojmë, ta shikojmë edhe atë që është kundërshtar në sy, nuk e zgjidhim dot. Ne nuk e zgjidhim dot presidentin e Serbisë. Është ai që është. Faktori ndërkombëtar ka konsideruar atë si faktorin negociator, ashtu siç ka përcaktuar faktorët e Kosovës. Nëse nuk do të flitej me gjuhë nacionaliste përgjatë këtyre ditëve, do të mund të ishin shmangur ato skena që ne pam? Shiko, unë nuk mendoj që thjesht ka ngelur te retorika, por ajo që është është tek veprimi. Ajo që unë nuk do ta vlerës, do ta shikoj si gjë tërsisht jo produktive, është që ne të kthehemi në situatën kur në veriun e Kosovës vendosin barikada dhe të fillojmë në vend negociojmë antarësimin e Kosovës në Këshillin e Evropës apo liberalizimin e vizave, fillojmë mendojmë prapë për targa dhe tjerë tjerë, të cilat pavarësisht se kemi rënë dakord në parim, prapë nuk janë bërë efektive, apo jo. Pra, po ta shikojmë, ne shtojmë probleme, nuk duhet shtojmë probleme, ky është mendimi im. Ne duhet përpiqemi ti minimizojmë dhe vetëm rrugë për të minimizuar problemet është që çdo hap toni në një situatë kaq delikate duhet paktën të kemi një qendrim të negociuar dhe solid me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, se bëja është pak më komplekse. Mos harrojmë që negociatat për Kosovën i zhvillojnë dy aktorë të rëndësishëm europian, por asnjëri nga ata shtetet e tyre nuk e njeh pavarësinë e Kosovës. Pa.